acaruan marrëdhëniet shqiptaro-greke për çështjen Himara. Ka mjaftuar një deklaratë vëzhguesve europian lidhur me parregullsinë në procesin e votimit në bashkinë e Himarës që komisioni i jashtëm parlamentar të kundërpërgjigjet me një deklaratë e cila do të miratohet në seancën e parë plenare të parlamentit. Fakti që pati disa ndërhyrje nga ambasada greke dhe nga një grup deputetësh grek, të cilët sikundër thuhet në zëdhënësi si qeverisë greke kanë ardhur këtu me iniciativën e tyre personale, nuk mund të kalojë në heshtje. Sepse është shkelur kodi zgjedhor, është shkelur edhe kushtetuta e Shqipërisë, është violuar. Sipas dokumentacionit, këta deputet me sa duket shkuan edhe më tej. Jo vetëm që zhvilluan propagandë në rrethinat e këtyre qendrave elektorale dhe bën edhe në një thirje, por dikush prej tyre edhe ka hyrë në qendrën e votimit. Ne bëjmë pyetjen sepse policia shqiptare i ka lejuar të bëhet një shkelje e tillë, sepse asnjëri nga ata që nuk kanë të drejtë vote nuk duhet të hynte në qendrën e votimit. Megjithatë, personalisht them që policia ka treguar një mençuri sepse më në fund ata duke hyrë në qendrat e votimit, duke violuar ligjin elektoral, bën një denoncim të vetvetes. Neve do e mos që faqim shqetësimin tonë edhe për disa deklarata të dy ose tre personaliteteve të shquar politik grek, si që ishte kryeministri, ministri Gjovatsopullu, i mbrojtjes, i cili një deklarim të tij ka vënë në një plan të barabartë Kosovën me Himarën, tu do të mjafton të shtojë edhe në një kërkesë për në ndërhyrje të NATO-s në Himarën. Ndërsa deputeti Godo ka folur me tone të ashpra, është ministri i jashtëm Paskal Milo që kërkon nga Greqia të mos dramatizojë në organizmat europian çështjen Himara. Një njësi zgjedhore siç ishte Himara me 3.000-4.000 zgjedhës nuk mund të përbëj një problem në marrëdhëniet shqiptaro-greke. Dhe as nuk mund të bëhet një çështje ndërkombëtare që të krijoj shqetësimin e Europë. Përkundërzi, ne mendojmë se zgjedhjet që u bën në Shqipëri ishin të lira dhe demokratike, më të mirat që janë zhvilluar ndonjëherë në Shqipëri, dhe si të tilla ne presim një mbështetje të fuqishme ndërkombëtare. Ne shpresojmë që edhe fëmijët tan grek do ta kuptojnë që kjo është një çështje minore dhe që nuk ja vlen që të mund të krijojmë probleme dhe tensione në marrëdhëniet shqiptaro-greke.